Dhe kjo është elementi i tretë. Kjo është fjala e gjuhës. Vëllezër të ndershëm, s'ka mundësi të konsiderohet një njeri musliman nëse nuk e thot shahadet. Dhe thonja e shahadetit ka dallim. Disa e thojnë shahadetin vetëm lajmërojnë se Allahu është një që meriton adhurimin dhe se Muhamedi është i dërguar i Allahut. Nëse në Islam fjala e gjuhës nuk do të thot të lajmërojsh vetëm, po fjala e gjuhës apo shahadeti do të thot. Pra kur pranohet shahadet? Shahadeti, vëllezër të ndershëm, pranohet kur njani e thot me nijet, me qëllim, më ju bashkangjit shahadetit. Pra njani në nalë një Maqedon që ati dhe i thue shahadetin e thot. Apo musliman? Jo. Po nëse ja sqaron, ja kupton çka është të thonë, apo musliman? Jo. Kur bëhet njeri musliman? Kjo është pjesa e dytë e imanit, pjesa e jashtë. Ai i cili ka fjalët e zemrës dhe veprat e zemrës. Pastaj e thot shahadet, fjalët e zemrës, pra ai i cili ka bindje në atë që e thot, e din çka të thonë. E beson. Ai që e beson me zemër, 2 e ka dashtën, 3 e ka thonë. Nëse njani e thot shahadet, s'di çka ka thonë, ose e kupton fjalë të mirë, po nuk e din çka të bo, ki njeri nuk ju ka pranu besimi ati. Që do të flasmi që ai që na thot shahadetin na ja pranojmë dunjo, na e konsiderojmë musliman. Po këta e kanë thonë kështu dhe munafikët. Munafikët që kanë thonë? Gjumë. Ashhadu an la ilaha illallah. O ashhadu anna Muhammeden Rasulullah. Allahu thot, ja ju alladhina amanu takullah, o kunu ma sadiqin. O ju që pretenduat besimin, e shqiptuat besimin, banu besnika, me zemrë. Ku e keni zemrë? Ku e keni fjalët e zemrës dhe veprat e zemrës, që Allahu t'ja pranoj besimin tuaj. Se munafikve Abdullah ibn Ubej ibn Seluli dhe munafikve Allahu s'ja pranoj shahadetin e tyre. Në ahiret, në dunja në ja pranoj. Edhe për këtë tim do të flasë të cilët dikush pretendon dhe mendon se duhet në me di që ka në zemër, a ka bindjen ta, a i ka veprat e zemrës që ta trajtoj musliman. Jo, na trajtoj musliman gjdo kurs që e shqipton shahadetin dhe simbolizon shahadetit të jaj hirja në islam. Dhe njani tash dhe thu do me pranu islamin, e thot shahadetin të na qka, vëllavi jonë. E trajtojmë si musliman, se kema për detir të lumtojmë zemrën e ti. Jo që se kena për detir, po e kena të ndaluar. Kjo çështja është Allahu, përderisa nuk e shfaq kufrin, përderisa nuk e publikon kufrin, nuk kena të drejta të hulumtojmë në zemrat e tyre. Parat pejgamberi Allahut, nëse ju kujtohet e qërtoj Usame ibn Zeidin, i cili ishte në luft, dhe armiku kur e pasën s'ka jashtë, thash la ilaha illallah. Usame ibn Zeid e mbyt. E qërtoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha ja Usame, që shpemit në njeri që e ka shqiptu shahadetin. Tha ja Rasulullah, e ka thonë se atut pishpatas. Tja me ndonë se e ka thonë në kipi dashnisë e kësaj fjale. Tha ja Usame, aja qave gjoksin, ja shiqove zemrën se e dona pe uren, a i qëri e thot shahadet. Apo një popull që nuk din me thonë shahadetin, thot u bona musliman, unë edhe unë po hinë islam, apo me ban me shenjë, nuk ka të drejt të muslimonit të mbyt. Po duhet që jam son shahadetin nëse nuk e dit. Duhet të banë verifikimet të vërtetohet, pse ki njeri e shqiptojmë, qka ka për qëllim ki njeri a do në vërtet, me i taku kësaj fjale apo jo. Nëse a i s'ka dit me thonë shahadetin i mësot, puna e parë, vepra e parë që duhet t'i mësot një njeriut, a ashhadu an la ilaha illallah, wa anna Muhammeden Rasulullah. Kjo është obligimi parë që detirohet, apo obligohet njeri që mëson ati që donë ti
të hinë në islam.